me si muaj tetor në jug të vendit, po shoqërohet nga temperatura mbi 20 gradë Celsius. Në fakt, të favorizuar nga moti i mirë, të huajt vazhdojnë që të vizitojnë edhe qytetin e Sarandës, një tjetër destinacion. Për të folur më shumë për këtë, kam në komunikim të drejtë për drejtë kolegen tjetër, Angela Lushka. Angela, të përshëndesi, është situata gjatë saj fundjave në qytetin e Sarandës, ai takon vizitorve dhe padyshim lidhjes me plazhet e Sarandës. Excelat përshëndes, është data 15 tetor dhe temperaturat shënojnë 25 gradë Celsius. Është jashtëzakonisht vap për periudhën në cilën ne ndodhemi. Sigurisht që situata me motin ka favorizuar mjaft edhe turizmin. Muaj tetor, si në Saranda ashtu dhe në Ksamil, ishte prenotuar në masën 40% për sa i përket strukturave akomoduese. Për fatmirë shohim ende një numër mjaft të lartë pushuesish të huaj, cilët frekuentojnë bregdetin e Sarandës e Ksamilit. Fundjavat padyshim janë edhe më të populluara, kjo për shkak të gjithë atyre cilve kanë pushim nga punët e tyre dhe i drejtohen plazhit për të shijuar fundjavën, të tjerë cilët mbërrin nga kryeqyteti për të kaluar fundjavën e tyre në jug, por padyshim janë të huajt ata cilët po dominojnë në Ksamil, duket se ka një prezencë pak më të lartë të huajve, pa çka se një pjesë e mirë e strukturave akomoduese apo atyre të shërbimit atje kanë filluar të mbyllen tani më, duket se në këtë periudhë kur qetësia është e madhe, temperaturat favorshme por çmimet mjaft të lira krahasuar me ato të pikut sezonit, po e shijojnë të huajt këtë periudhë në Ksamil, kryesisht janë të huajt nga Spanja, por gjithashtu nuk po mungojnë as grupet e pushuesve, grupe nordik, amerikan e gjerman, cilët po mbërrin në Sarand përmes portit detar të Sarandës. Vetëm pak minuta në parë, në fakt, po kalonin pedonale në buzdetit dy grupe të mëdha pushuesish. Këto grupe janë të destinuara përgjithsisht të vizitojnë më shumë ti destinacionet kulturore shteti ofrone, më pak të interesuar janë tek plazhet, ndërsa këto të fundit frekuentohen në masë nga të rinjtë. Sipas parashikimeve të motit, në fakt pritet që këtë fundjava e fundit me temperatura kaq të larta e duke nisur nga fillimi i javës tjetër, Saranda do të pushtohet nga rreshjet e shiut me intensitet të ulët, por nuk do të kemi më këto temperatura, kështu që sot është një ditë që pushuesit, por edhe vetë qytetarët po i drejtohen plazhit për të shijuar aq pak verë sa ende mund të shijojnë. Angela Lushka, falenderoj shumë për këtë raportim detajuar.